Edhe dimri 2023, si të gjendurën e zogut mbi lumin mat, monument kulture i kategorisë së parë, i ekspozuar nga reziku i vërshqimeve, gërryerjes dhe shëmbjes. Mosnisja zbatimit të projektit emergjent të miratuar nga qeveria shqiptare që në muajin mars të këtij viti për shfëtimin e këtij monumenti solli dhe reagimin e aktivistëve të shoqërisë civile. Ata kërkojnë që ndërhyrja të jetë emergjente pasi ky objekt rrezikon shëmbje. Me fillimin e rreshjeve, kjo ndërhyrje bëhet më e vështirë dhe ura e zogut është më e rrezikuar se kur. Sot jemi po me të njëjtat kërkesa. Kur mbyllen afatet e tenderimit dhe kur fillon puna për zbatimin e këtij projekti emergjent? Mbetemi të vendosur për ta ndjekur deri në fund këtë kauzë, që nuk cënon vetëm kurbinasit, por historinë, trashëgiminë dhe identitetin ton kombëtar. Aktivistët parë emërojnë kallëzim penal për të gjitha institucionet përgjegjëse, të cilat vijojnë të heshtin për këtë monument mjaft të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore. Ne kemi gati kallëzimin penal për të gjitha institucionet, duke filluar nga kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili me mosveprimin e tij po lejon shkatrimin e kësaj ure. Gjithashtu, të gjitha institucionet tjera varëse do të kenë një kallëzim penal për mos veprim dhe shpërdorim detyre. Ura me 6 harqe e gjatë 500 metra u ndërtua nga mbreti Zog në fund të viteve 20 të shekullit të kaluar dhe në vitin 1999, Ministria e Kulturës e shpalli zyrtarisht si monument kulture duke e marrë në mbrojtje. Projekti miratuar nga qeveria shqiptare për shfëtimin e këtij objekti nuk ka nisur ende zbatimin pasi nuk janë përmbyllur procedurat e tenderimit.